Kanë mbetur edhe pak orë nga hapja destinacionit më të madhë për blirje dhe arktim në Evropën juglindore. Me hapsir komode dhe shërbime let të qasht me Prishtina Mall, do të siguroj që të gjithë vizitorët të shijojnë këtë hapsir unike. Bi 230 brende prestigjioze do të veprojnë në këtë sipërfaqe prej 220.000 metra katror. Si pas drejtorit menaxhues të Prishtina Mall, Alvaro Costa, në këtë qendër tregtare janë rreth 3.000 punonjës. Këtu mund të kemi edhe një mikrotreg me 3.000 punonjës, të cilet të shfrytëzojnë mundësinë që të blejnë dhe të përjetojnë ato që ne i ofrojmë tregut në përgjithësi. Ajo që e dallon Prishtina Mall nuk është ndonjë brend i caktuar, por është që t'i mbledhim të gjitha brendet. Prishtina Mall is also having a state-of-the-art leisure area. E kryetari i bordit aksionarve në Prishtina Mall, Fatmir Zymberi, tregon disa nga sfidat që kanë hasur gjatë ndërtimit të kësaj qendre. Kur e kemi pa vizatimin e Prishtina Mallit, normal që na ka dohë ke madhe e mirë, por nuk kemi qenë vedishum se sa është e madhe, se ato e shef vetëm kur konkretizohet. Kur është ba plaka e parë e Prishtina Mallit, ka qenë 9 hektarë. E vendosur në një pikë strategjike, Prishtina Malli ka kushtuar rëndësi edhe çështjes së transportit, i cili është i siguruar për punëtor dhe qytetar. Prishtina Mall nga 9 mars do të ofrojë aktivitete për fëmijë, adoleshentë dhe të rritur për të ndërtuar një marrëdhënie të fortë me vizitorët dhe komunitetet përreth.